ky dialog nuk është se nuk ka ekzistuar më herët. Unë do t'i takoj veteranët e luftës së UÇK-s dhe ky nuk është takimi i parë. Edhe si kryeministri kam takuar edhe më herët. Do t'i takoj sërish. Ajo çfarë unë po propozoj sot është që ta anuloj pjesëmarrjen time në forumin e presës nesër dhe unë po i pres në takim bashkë me ministrin e financave, punës dhe transfereve dhe me kryetarin e komisionit për buxhet dhe financa, udhëheqësit e organizatës veteranëve të luftës së UÇK-s dhe po i dëgjoj e ti diskutojmë të gjitha. Por unë besoj që ata janë përfaqësues të protestës, jo një deputeti opozitës, sepse nga deputeti Tahiri dëgjova se së pari u prezentua në emër të opozitës e më pastaj foli në emër të protestuesve. Unë jam interesuar që të takoj drejt për së drejtë ata, sepse pa dyshim që jam për të drejtën e protestës dhe jam për dialog edhe nëse nuk pajtohem. Tash, kjo është qëndrimi shumë i sakti imi, por seanca e kuvendit nuk jam si ju lutem deputet, ta ndëgjojmë kryeministrin. Është gabim që të ndërpritet seanca e kuvendit. Seanca e kuvendit duhet vazhdoj se kemi shumë pika dhe unë nuk po shkoj nesër në presë, po i takoj bashkë me zotrit Hekuran Muratin dhe Armend Mujen, deputetin Armend Muja, po i takoj përfaqësues të veteranëve. Sot nuk do të shkoj.